Definitivisht është shumë e rëndësishme me u konsultu me një profesionist të shëndetit mendor. Me qenë se ndihma profesionale ka me ndihmu mas nej që me e trajtu ma shpejt edhe me e trajtu në mënyrë profesionale simptomat cilat disa prej tyne thamë që edhe po ngjasojnë edhe me depresionin. Kështu që ndihma profesionale me psikoterapi, e në këtë rast për shembull ka shumë dhëna empirike që tregojnë që cognitive behavioral therapy është një ana prej qasjeve shumë të përshtatshme për individët me burnout, sepse ju ndihmon në ristrukturim kognitiv, pra ju ndihmon me i largu mendimet automatike negative, besimet negative që janë kriju nështëta me kalimin e kohës, cilat nështëta dhe nuk janë të qëndrueshme, po thjesht janë kriju për shkak se një periudhë shumë gjatë kohore kanë duru njerëzit, nuk është qëllimi me duru, është qëllimi me mujt me intervenu me kohë dhe mos me leju me u zhvillu në fazat e njëjta. Kështu që një intervenim i tillë me psikoterapi kish ndihmu. Po nëse ekziston pyetja sa gjatë duhet me u trajtu mas nej me psikoterapi, varet shumë prej kohëzgjatjes së injorimit të burnoutit. Për shembull, nëse dikush e ka injoru simptomat e burnoutit për 3-6 muaj, 9 muaj, domethënë edhe ato kanë agravu, janë intensifiku simptomat, gjithashtu kanë më naudash ndoshta edhe deri në 6. Prap rastet janë individuale dhe resurset e reziliencës edhe tritjes të resurseve personale janë gjithashtu individuale. Po themi kështu një mesatare, gjithashtu ish dashur me u nevojit një periudhë prej 3 deri në 6 muaj terapi intenzive, psikoterapi intenzive për me ndihmu me e te kalu këtë fazë. Greta, kisha dashur me u ndalë, për shembull një person nuk po shkon te një psikoterapist, i ka disa simptoma, po nuk petin sigurt a është burnout ose jo. A ka ndonjë lloj testi, po themi, që ai mundet mu vetë diagnostiku, nëse më lejohet me çuj vetë diagnostikim, që të pjesën e burnoutit ose fenomenin e burnout? Në fakt po, tash nëse dikush thjesht është, nështëta dhe dikush që është e nguqët intervist, ka dyshime a janë simptomat të burnoutit, apo jo, ka disa testet cilat njerëzit munden me i bu për vetë, do të thonë, këto janë teste vetë vlerësimi. Nuk janë teste diagnostikuse, po janë vetë vlerësuse. Pra, vetë vlerësimi mundet me pa veç deri në çfarë shkallë, momentalisht, edhe testet janë të tilla që përgjigjet duhet me qenë reale për periudhat kohore të tashme. Pra, do të thonë në një mujorshin ose një javshin e fundit. Edhe si e tillë, ata munden me u identifiku me pa në çfarë shkalle i kanë të zhvilluara simptomat apo a kanë tendenca. Ka testet të tilla, ka online, po kryesisht testet të tilla online janë në gjuhë angleze. Në gjuhë angleze janë të standardizuara për Amerikë. Ndërkaq testet që i kemi në Shqip, mu më karo me i bu bashkë me pjesëmarrësit cilët vinë në trajnimet e HR Masterclass. Ato janë testet të standardizuara në gjuhën shqipe, janë disa inventar, cilat e bujnë identifikimin e simptomave edhe tregon në çfarë stadie. Nëse është në stad të zhvillimit simptomave, atëre do të thonë një individ është mirë me u konsultu me një psikolog në këtë rast, ose me një profesionist të shëndetit mendor, mënyrë që me marrë edhe rekomandimin e duhur se çka është e drejtë, çka është e duhur me bë për secilën prej këtyre fazave. Kështu që ndoshta lirisht munde me përmend kushdo që ka interesim ose kushdo që don me pyet ose me u interesu ma tepër për çështjen e burnoutit, mundi të lirë edhe me kontaktu edhe në rrjetet sociale ose tek e fundit ata që janë HR edhe dojnë me ardhë dhe me view edhe trajnimin e HR Masterclassit, ku njëna prej temave që trajtohet edhe është çështja e burnoutit dhe reziliencës, munden me ardhë me fillim të datës 5 maj. Faleminderit shumë. Kisha dashur me unal të këto trajnimet që po i bëni. Realisht ju keni çuasje ndaj kategorive të ndryshme, profesioneve të ndryshme. Sa njëhet si fenomen burnout në Kosovë dhe a bëhen vendet tona mjaftueshëm për këtë fenomen? Në fakt është shumë interesant që fenomeni i burnoutit njihet shumë pak. Do të thonë simptomat janë të dituna, simptomat janë të përjetuara, po prej eksperiencave të mia, jo veç në trajnime, po flas kështu edhe për shërbime cilat më ka rënë me i dhënë në disa prej organizatave dhe kompanive,
njerëzit i njohin simptomat, për nuk e njohin fenomenin e burnoutit. Kështu që kur themi me fillim ose kur t'ja nisim me shpjegu fenomenin e burnoutit, njëherë nuk e din për çka jemi të diskutu. Po flas kështu për një shumicë. Nuk është shumë i ditun, po që realisht unë jam shumë e lumtur në çet aspekt prej eksperiencës personale, me atë sa kam rri me punu edhe me pa prej organizatave, prej kompanive që më ka ra me bashkëpunu, janë shumë të hapun. Disa prej tyne e kanë të inkorporu me pjesën e ofrimit shërbimeve për shëndetin mendor për punëtorët. Edhe mu që kjo po më gëzon, se nivelit çka ka qenë për ndërgjegjësimin edhe çka ka mbo, domethënë kompanit për shëndetin mendor të punëtorëve, nuk ka qenë qysh është sot. Nuk po them që sot është mas mirë ti mbot, ka vend çdo herë për përmirësim, po çka më gëzon është fakti që kompani të ndryshme që kam kara me punu me ta, janë kanë shumë të hapun për me i dhanë rëndësinë edhe vëmendjen e duhur çështjes të mirëqenies shëndetit mendor. Po besoj që edhe kompanitë kanë pa që shëndeti mendor i punëtorit definitivisht nuk është një luks, është sani themelor që e mirëmban edhe punën, po e mirëmban edhe kulturën e brendshme të kompanisë. Kështu që po besoj që nëpërmjet intervistave të tilla edhe daljeve të tilla të fol për burnoutin, kur të arrihet ndërgjegjësimi ka me u arrit edhe me u intervenu për to edhe ma lehtë. Greta, faleminderit shumë. Ne zakonisht në fund të emisionit prej çdo musafiri kërkojmë nga një këshill për gjithë ata që na ndjekon, po prej teje sonte po i kërkojmë dy. Po i kërkojmë për ata që janë punëdhënës, pra që të krijojnë tek më fundit edhe një ambient më të shëndetshëm për mënyrën se si duhet ta bëjnë, po edhe për gjithë ata punëtorë që mund të kenë simptoma të tilla. Atëherë mesazhi jam kish më kon për punëdhënësit. Definitivisht, krejt që ka folëm sot, edhe qëta që e thash pak ma herët, shëndeti dhe mirëqenia mendore e punëtorit është shumë e rëndësishme. Punëtori janë edhe punëdhënësit, kështu që çdo kush që është i përfshim në një kompani, në një punë, me mbi ngarkesa shumë të larta, është shumë e rëndësishme e para të ekzistojë një strukturë e mirë e punës, të ekzistojë një kulturë edhe një model i mirë i komunikimit të shëndetshëm edhe komunikimit empatik, të bëhen çto check-ins me punëtorët, shpesh herë edhe të ofrohen shërbime të shëndetit mendor për ata të cilët kanë nevojë qoftë për një këshill, qoftë për trajtime afatgjata. Mendoj që është koha shumë e duhur që me fillu me u marrë seriozisht çështjet e mirëqenies mendore, si në aspektin e punës, ashtu edhe në aspektet e tjera. Ndërkaq për krejt ata që nështëta janë të e dëgju intervistën edhe janë të mendu më radhë, mëse kam edhe unë e qëta që thash, definitivisht simptomat e para është mirë mos me i njëru, është shumë e rëndësishme me i njoftë cilat janë qëto simptoma, kur fillojnë me u shfaq edhe cilët janë shkaktarët, e krejt ata që kanë burnout ose janë momentalisht në burnout, we have all been there. 1 në 3 persona kanë, domethënë, sipas statistikave, kanë burnout. Burnouti është diçka që kalohet, po për me u kalu duhet me u intervenu me kohë. Intervenimi është nëpërmjet kohës kualitative me veten edhe me njerëzit e dashur, me intervenu me kufi të shëndetshëm, me punën edhe me marrëdhëniet njerëzore gjithashtu. Po nëse është nevoja edhe me këshillim, edhe me, domethënë, me shku me vizitu edhe një profesionist të shëndetit mendor. Kështu që kushdo që ka nevojë, ndihuni të lirë lirisht.